Zoti kryetar i kuvendit, zoti kryeministër, zoti ministër i mbrojtjes, nderuar ambasadore e Shtetet Bashkuara të Amerikës, zonja Yuri Kim, shumë i dashur general Walters, komandant i trupave amerikane në Europë, të nderuar general Erigan dhe Cavoli, nderuar general major Begaj, shef i shtabit përgjithshëm forcave tona të armatosura, të nderuar ambasador dhe atashe të akredituar në Tiranë,